Zonja Hajdari, ju dëgjova me vëmendje dhe nuk mund t'i shmangem replikës, edhe pse do doja që në këtë moment të mos shprehesa publikisht, përderisa ka një proces që është ende i pa përfunduar si rezultat i zvarritjes që po i bën opozita jashtë parlamentare, detajimit të marrëveshjes që ju personalisht së bashku me 3 antarët e tjerë të të ashtu quajturit Këshill Politik keni firmosur në selin një ambasade mike. Por natyrisht që përderisa juve ju referuat atyre që unë kam thënë, është e vërtet, në këtë sallë, kohën parë, dhe tani më kërkoni mua llogari për shkallët, unë kam detyrimin t'ju jap shpjegimin tim. Spari, ajo që unë kam thënë këtu, zonja Hajdari, kohë më parë, kur opozita jashtë parlamentare ishte rrugëve dhe kërcënonte për revolucionin permanent, ka qenë që të mos humbisim kohë, të uleshim në tavolinë, ne dhe ju, dhe të diskutonim adresimin e rekomandimeve të OSBE-ODIR-it për të mbyllur njëherë detyrimin që buron edhe nga çka ka lënë të shkruar Këshilli Evropian. Dhe pastaj kam thënë, le të diskutojmë në një shkallë të dytë për temën që ju e keni në qendër të vëmendjes suaj dhe të agjendës suaj. Ju asnjëherë nuk më dëgjuat, po përkundrazi refuzuat. Dhe këtu e kam me ju personalisht dhe me të gjithë grupin e atyre që mbështesin këtë proces sot. Se nëse do të ishim ulur qysh atëherë kur ata të tjerët e kishin ndarë mendjen që do ta merrnin pushtetin me dhunë, atëherë sot do ishim duke bërë biseda të tjera, po jo këtë bisedë. Por ja që eksperienca bën vetën dhe kur eksperienca mungon, atëherë mbrapa vjen dhe fatura. Ka një gjë në politikë që asnjëherë nuk mund të kapërcehet, që është koha. Në të gjitha aspektet. Dhe juve e kapërcyer atë moment kohor, duke menduar, nuk e di se çfarë, por duke u mjaftuar thjesht me rënien këtu të daudhave, listat hapura, pa bërë asgjë tjetër. Dhe pa marrë në konsiderat, ato që çuditërisht s'po marrin në konsiderat më as të tjerët. Askush po merr më në konsiderat që Partia Socialiste nuk është fondacioni populli. Ju kujtohet fondacioni populli? Që shkonin të tërë të generali Rapush edhe i kërkonin në bab. Partia Socialiste është një forcë politike që ka edhe ajo interesat e veta, pa tjetër. Dhe që natyrisht si forca më e madhe politike, këto interesa i ka më të përputhura me interesat kombëtare dhe publike, se sa me gjithë respektin i keni ju. Sepse dhe përgjegjësinë e ka shumë më të madhe dhe ndikimin mbi fatet e vendit e ka shumë më të madh. Megjithatë, kjo temë është në zhvillim e sipër. Dhe mua më vjen keq sepse shoh edhe në sjelljen publike të atyre që janë jashtë që
kujtojnë se mund ta çojnë mund ta kalojnë lumin hipur mbi kalin mbrapsht. Nga një anë, duke dhënë kushte, mbas kushtesh, e duke marrë gjërat që kërkojnë pa kushte nga ana jonë, dhe nga ana tjetër duke dalë për ditë e duke na sharë, e duke na akuzuar. Kjo është një shprehje, një nga shprehjet e kulturës politike. Këtu, flamurtarët e cilës natyrisht janë ata, po për këtë fola në ndërhyrjen e parë, kur i drejtova njërit prej trashëgimtarëve të Partisë Demokratike këtu në këtë sallë, zotit Valteri. Ajo që mua më shqetëson është fakti që ju akoma vazhdoni ta kërkoni tek ne ato që do të kërkoni tek vetja. Nga ana tjetër, pse hyri reforma zgjedhore në agjendën europiane? Është hera e parë në historinë e integrimit evropian që një vendi i kërkohet diçka që lidhet me reformën zgjedhore. S'është kërkuar kurrë, nuk hyn tek temat e integrimit dhe asnjë vendi përpara nesh nuk i ka thënë ndonjëherë Brukseli bëj reformën zgjedhore. Hyri si rezultat i gjithë atij presioni skandalos me dhunë, me kërcënime, me shantazhe që quan si gjithmonë në humbjen me sukses Lulzim Bashën, por që krijuan kanalin e një vajtimi të madh me emaile, me mesazhe, me ankesa, me qarje, me qurravitje në zyra e në adresa ndërkombëtare. Dhe tani, aty ku unë bashkohem me ju, është pjesa për cilën nuk kam se si të kem një mendim ndryshe. Bëm të atë gjullurdi, e ngritën tërë këtë ballon në ajër dhe një ditë bukur na erdhën na thanë jemi mirë kështu si jemi. Nuk duam gjë. I duam siç kishim. Pra, se pas ka pasur fajin sistemi i administrimit, si pas kësaj që thonë, se pas ka pasur fajin sistemi i administrimit, sepse pas ka qenë okej. Dhe në kohën e humbur, zonja Hajdari, ne kemi lënë brapa dy pika të rëndësishme. Një është e juaja sot, po është e jona që dje, vota e emigrantëve. Tjetra është e tyrja, identifikimi biometrik. Ka arkiva ky parlament, kanë arkiva mediat, le t'i kthejmë fjalët mia jo sot, po shumë kohë parë kur thosha Lulzim, mos humb kohë rrugëve, po hajde ulu të bëjmë reformën zgjedhore që të kemi kohë për sistemin e teknologjisë, që ne jemi dakord, ta fusim në proces. Lulzim, mos rri rrugëve se nuk i pengon dot zgjedhjet vendore. Hajde që zgjedhjet vendore t'i përdorim për të bërë projektin pilot për teknologjinë, siç rekomandon çdo mendje e arsyeshme dhe o diri vet kur vjen fjala teknologjia, dhe mbi atë projekt pilot në zgjedhjet vendore të ngrem sistemin e plot, duke adresuar edhe problemet që mund konstatohen në zgjedhjet e ardhshme kombëtare. Po në atë kohë ishte ideja që të sheshi dhe do ndahet për sheshi. Edhe sa nga Astiri tek teatri buam andej, bum këtej, si shtoshte këtë spiri, o i gjori punëtuar, bam me këmbë e bam me duar, dhe në fund, ja ku erdhen, ta lëmë si që kemi. Ta lëmë si që kemi. Si ta lëmë si që kemi? More gjus tjetë për ty e lëmë që i lujmë fenë.
ti ke vetëm një gjë që ne nuk ta heqim dot, mustaqe, asgjë tjetër. Ashtu. Ja, unë kam një kripto mustaqe, të tuat janë mustaqe, këto të mijat janë kripto. Boll tani, na lë të flasë. Mos më ndërhy. Gjus, mos më ndërhy. Mos më ndërhy të hongë shamin që kënë gjep. Dhe ajo që sot ka ndodhur është çfarë? Është që ne kemi pranuar falë dhe zonjës Hajdari, se ishte dhe zonja Hajdarit. Ishte dhe zonja Hajdarit. E bëri për integrimin, e bëri për popullin, e bëri për atë dheun, unë i besoj këto që thot, por faktikisht e bëri bashkë me tjerë që të mos depolitizohet sistemi i administrimit në komisione. Për ne, nga i pamje interesit partijak, kjo nuk është një problem. Për mua, nga pikpamja e interesit kombëtar dhe nga pikpamja e shtetit, ky është një kthim i madh mbrapa, një humbje e madhe kohe. Sidoqoftë, e kemi pranuar këtë. Dhe juve, ja thash edhe në takim përfaqësisë suaj, duhet të kuptoni se nuk funksionon. Mos mësoni nga Lulzim Basha. T'i kërkoni të gjitha. E të mendoni që këtu s'ka të tjerë. Duhet të akomodoheni me idenë që ka një marrëveshje. Dakor? Si e qyshe tek, mund ta diskutojmë, por ka një marrëveshje për të adresuar rekomandimet e Odirit. Natyrisht që ka drejt Muslimi Murrizi të dalin në për ekrane të bëjë talljen e madhe të mesit të trupit nga ana e mbasme. Ka drejt, sepse faktikisht nuk është absolutisht rekomandimi i Odirit, është e kundërta e rekomandimit të Odirit që të mbahen komisionet siç janë me antar partije. Por, ja që dhe Odiri ka dhënë okej. Që do të thotë që midis dy zgjedhjeve, që ne të shkonim drejt dhe të thoshim jo, këtu ne nuk tolerojmë, duke lënë lepurin e frikës në barkun e lulit si Luan, zgjodhëm që Luanin ta bëjmë një mace. Aty është, në bark është frika nga zgjedhjet, se pikërisht se është macja aty. Vazhdojnë tani, vinë me propozime ekstravagante për KQZ-n. Ndërkohë që KQZ-n kemi rënë dakord që do të jetë depolitizuar dhe me formulën e re. Sikundër, kemi rënë dakord që ky kuvend duhet votoj edhe depolitizimin në zgjedhjet e ardhshme. Tani e çudia më e madhe është që thonë, jo në zgjedhjet e ardhshme vendore, po në zgjedhjet e ardhshme të përgjithshme. Domethënë ata mendojnë akoma që do jenë prapë në opozitë. Dhe këtë zëvendës kryetarin që ne tham, ose më saktë Damiani tha, se dihet muslim, Damiani bën këtë punë, që mbaheni për të ndjekur tenderin dhe po shoh më tash boll tash. Je vetëm një mbret që bërtet. Mbretërit nuk bërtase. Kujdes Gjuzi, është e disajt ajo që po të rejmonjet. Ajo që u tha, dhe ajo ishte bindja jonë, që teknologjia sot në raport me kohën në dispozicion sepse e di shumë mirë si shkon, pastaj jo u bë tenderi, jo s'u bë tenderi, jo e manipuluan, jo se manipuluan, jo dështrojnë, ta marrin dhe ta bëjnë vetë. Një nënkryetar komisionit që dorë zgjedhjeve që ta ndjek gjithë procesin nga fillimi në fund me një ekspert ndërkombëtar dhe që po u bë bukuri, po s'u bë, mos kemi llafe.
Okej? Tani, edhe për këtë thoshin jo, nuk e duam ne dhe zgjedhje, e duam dhe këtë në mandat plot. Këta, si duket, mendojnë vetëm se si do humbin. Dhe që do bëjnë mos i të humbin. Ama, zvaritja nuk ndihmon. Kërkesat e përsëritura dhe sharjet që i shoqërojnë ato për ditë nuk ndihmojnë. Nuk ndihmojnë. Natyrisht që ne kemi bërë një zgjedhje, unë kam bërë një zgjedhje, që në këtë pikë të jemi në dispozicion. Patjetër, të jemi në dispozicion. Dhe përtej faktit që mbase duket shaka, po është jo gjysma, po është gjithë e vërteta, që të lehtësojmë barrën e frikës tyre për nga hyrja në zgjedhje, t'ju japim gjithçka që duan, unë ja u them sot, mos kujtoni se jemi noter të çdo teke edhe të çdo kohe që ju vendosni, se kur bëhet e kur s'bëhet. Dhe t'i ndalojnë sharjet sot t'i ndalojnë sharjet, t'i ndalojnë nxjerrjet e atyre të porositurve, njëri pas tjetrit, që dalin edhe akuzojnë, baltosin, kërcënojnë Partinë Socialiste, se mësimin ja u kemi dhënë disa herë dhe prap do t'ja u japim. Por në këtë pikë të mos na shqetësojnë. Se boll jemi tërhequr përtej çdo lloj pritshmërie nga vetë baza e votuesve tanë që nuk e kuptojnë as sot pse komisionet nuk u depolitizuan. Boll. Stop. Dhe ndërkohë zona Hajdari keni folur më saktë, unë nuk besoj një sekond vetme që listat e hapura sjellin demokraci, sjellin rritje cilësisë, që do hapen listat dhe këtu do të vërshojnë rinia dhe të gjithë të tjerët do të goditen nga vota. Nuk e tregon këtë asnjë eksperiencë. Listat e hapura kanë problematikat e tyre, pa diskutim. Por për mua nuk janë tabu, që t'jemi të qartë. Është absolutisht e pavërtet që listat e hapura e kthekan kryetarin e një partie në një njeri si gjithë tjerët, ja hiqkan përgjegjësinë për listën e deputetëve, ndërkohë që lista e mbyllur na qen ka bunkeri që e ngre kryetari. Është e pavërtet, është komplet e pavërtet. Sepse në të gjitha rastet përgjegjësia e leadershipit është aty. Si u hap, si u mbyll lista, është përgjegjësia e leadershipit për mbajtja e asaj liste. Por ama janë disa pyetje. Spari nëse sot ju jeni në këtë parlament, personalisht, dhe gjithë gratë dhe vajzat që janë këtu, kjo ka ardhur nga listat e mbyllura, nuk ka ardhur nga listat e hapura. Kuotat e garantuara janë nga listat e mbyllura, nuk janë nga listat e hapura. Transformimi i madh në përmbajtje i parlamentit, në të kundërt të asaj që thonë, dhe sidomos balancimi gjinor, është nga listat e mbyllura, është nga listat e hapura. Si do qoftë, listat e hapura nuk janë tabu për mua. Doni t'i diskutoni, i diskutojmë, patjetër. Por, as nuk mund na impononi gjë, as mos na kërcënoni që jo po këtu s'ka, këtu s'votohet, këtu s'bëhet, se ndryshe kështu, ndryshe ashtu. Mos u bëni si ata që ikën, se me kërcënime dhe me shantazhe, Partinë Socialiste vetëm e tundoni që t'ju tregoj se sa të vegjël jeni. Ju dhe ata bashkë. Mos na fusni në këtë tundim, është koha për t'i dhënë një shembull të gjithëve, vetes në radhë parë, që ne jemi në gjendje si shqiptar, si përfaqësues politikës nga të gjitha anët, të gjejmë një zgjidhje në shqip, jo në anglisht. Në shqip. Dakor? Dhe nga ana tjetër, ju them atyre
dhe të gjithë kanakarëve të tyre që dalin për televizor edhe që thonë që këtu parlamenti na qen nga Edi Ramës dhe Tavland Ballës, se në fakt kam shumë të respekt për ju që jeni këtu se për ata që janë jashtë, unë personalisht. Dhe nëse erdha dhe në tryez për të folur, ishte për këtë respekt. Le të thonë çfarë duan ata. Natyrisht këtu ka lloj-lloj tipash, nuk diskutohet. Por kur unë them që unë personalisht nuk shoh ndrysh, nuk më duket sikur nga këtu janë larguar laureatët e Harvardit dhe kanë ardhur ca Hamej. Fare. Nuk shoh në ndryshim unë. Për më tepër që kemi edhe ca si Valterin edhe ndonjë tjetër që na e heq mallin e lulit se ka po atë plak. Rrotullohet pa i gramafon që vjen nga PD-ja. Kështu që këtu për ta mbyllur dua të them që vota diasporës për ne nuk është e harruar dhe më vjen shumë keq që ata që bëjnë lajme dhe ata që bëjnë diskutime kanë arritur deri në pikën që të flasin për mashtrime. Në fakt është një sistem i tërë që do kohën e vet, nuk është një fjalë goje, por nuk është e harruar. Listat nuk janë tabu dhe nga ana tjetër kur vjen puna te koalicionet mos më bëni të flas. Dhe do t'i kërkoj ndjes Murrizit se do t'i marrë do t'i kopjoj një shprehje. Ky ka të keqen dhe të mirën që i thot me emër, unë do e them pa emër, po është një deputet këtu që është produkti më domethënës i arsyes pse koalicionet nuk janë një unitet demokratik në program. Është një deputet që nuk ka votuar as për veten e vet. Është i pari dhe i fundit në historinë e planetit nuk ka votuar veten e vet. Ka ardhur këtu deputet i PD-s, ka bërë fushat për mua për PS-n dhe midis dy kohërave ka kap dhe ai një drejtori. Do me thënë, koalicionet, gjus. Është telefoni të Po gjus një gjë. Unë jam i hapur për gjitha referendum për monarkinë nuk do ketë. Sepse fiton ti dhe bësh mbret. Po. Fiton ti dhe bësh mbret. Dhe e fundit që kam është zonja Ajdari. Më the që të bëjmë një diktaturë duale, unë dhe Luli. Tani unë hajde, se për shkak që të ndryshme, që unë them që nuk janë të vërteta, hajde dhe po më pikturoni si diktator. Po unë me Lulin të bëjmë diktaturë, unë mendoj që do t'ishte e kundërta. Do t'ishte një zhvillim i rëndësishëm demokratik dhe e kam seriozisht. E kam shumë seriozisht. Dhe mos keni asnjë dyshim që Shqipëria nuk është kërcënuar, nuk kërcënohet dhe nuk do kërcënohet nga diktaturë, si me listat mbyllura, si me listat hapura, si me koalicione, si pa koalicione, si me votën e diasporës, si pa votën e diasporës, si me deputet Strazimirin, si me deputet Miri Strazon, nuk ka diktaturë në Shqipëri. Të rinjt qetë. Përsa i përket i procesi, ne duhet mbyllim marrëveshjen dhe ju e keni bërë gabim në këndvështrimin tim që e keni braktisur Këshillin. Marrëveshja është marrëveshje dhe ne do ta respektojmë marrëveshjen. Dhe pastaj çfarë doni ju të diskutoni këtu me ne për të arritur këtu një mirë kuptim për të votuar, kjo është temë që pason. Dhe diskutimet këtu janë diskutime këtu. Ata që janë jashtë nuk mund të imponojnë këtij parlamenti siç ato diskutohet këtu, që të jemi shumë të qartë.
Dhe ajo që unë i them sot, edhe një herë për ta mbyllur, Lulzim Bashës dhe Peço Vasilit është: mos vazhdoni të dilni dhe të shani, mos vazhdoni të dilni dhe të shantazhoni, mos nxirrni lloj të papunësh të kësaj foltoreje që për të siguruar rrogën e tyre punonin si sharës profesionist këtu në këtë foltore për të sulmuar Partinë Socialiste. Mos vazhdoni ta bëni këtë, mos na tundoni, sepse për atë zot ajo marrëveshje është një marrëveshje që sigurisht ka krijuar kushtet pozitive në raport me klimën dhe natyrisht dhe në raport me partnerët, po për mua personalisht ajo nuk është reformë. Ai është një kthim i madh mbrapa i vetëdijshëm që kemi bërë gjithë ne që jemi në këtë krah, dhe e kemi bërë për gjithë arsye që thotë dhe zonja Hajdari, në funksion të faktit që Shqipëria mos bëhet prap muhabet kafenesh lart e poshtë nëpër Europë, por një fije peri e ndan realizimin deri në fund të asaj marrëveshje, nga grisja e asaj marrëveshje, dhe këtë fije peri duhet ta ruaj mirë Lulzim Basha, bashkë me Peço Vasili dhe me të gjithë ata, se nuk ja u kemi për borxh që të na sulmojnë çdo ditë, të shpifin çdo ditë, të akuzojnë çdo ditë, ndërkohë që dua s'dua unë personalisht, është fakt që shumica dërmuese e shqiptarëve as nuk e pëlqejnë atë marrëveshje dhe nuk i duan listët e mbyllura. Faleminderit.